process of it. Ocean expert at Chitna. Mr. Dashu të rëtëriz, vazhdem tutje me një lidhje të drejt për drejt kësaj radhe nga Meka, e Arabisë Saudite, ku tashmë, si që dim, nga tërë bota kanë arritur në Meke për të kryer ritualin e haxhit, ndërta kanë arritur edhe qytetarë, besimtarë musliman nga Kosova. E, këtë vit në haxh kanë shkuar edhe shumë figura të rëndësishme të shoqërisë kosovare dhe më gjerë, nga politika, nga arti, nga sporti, kështu me radhë, ndërta është edhe Mija Bib, i njohur për ne, ndryshe Hasan Mosheli, të cilin do ta kemi një lidhje të drejtë për drejtë, me të cilin do të flasim pak a shumë për ndjesinë, atmosferën dhe rrugëtimin e tij për në haxh. Selam aleikum nga Prishtina. Aleikum selam nga Mekka. Si jeni Mija Bib, jeni mirë? Mirë, alhamdulillah. Mirë, alhamdulillah. Qysh ka lut deri më sot, me qenë se nuk dija keni bërë 4-5 apo që keni shkuar? Po, mirë, alhamdulillah, për gjithësi mirë. Umrën e kemi kryu, dhe pak të temperaturët e lotë, po hajë shumë. Oshtë të... Kësu në asë atje, temperaturët ma të në kare këtu, ka për të gjatë, për mu, për gjera, po... Mësu është këtë radole tash, jo va po është pak më zeshme të na dukur mësu është për këtë temperaturë. Qyshe dhe të rrugëtimi juaj për në haqë? Edhe një haqë, së për një. Qyshe erdhe rrugëtimi juaj për më shku dhe në haqë? Rrugëtimi e dhe në haqë, për më nëjë me në të posë kontë të kajë në haqë, edhe në vitë të lomë në mësu, nuk e kom pritë që ka shpejtë, para 8 mujve, edhe pse më ka thonë mos me përmend, po tash ti ma bën pyetjen edhe më duhet detyrimisht. Me kallëzu, jam taku me një xhami të Fosit, me një rëvëvit të xhamis, në gjone, në s'ka bufra me krej momin, me fkiju në tëmë, me në tëmë. Nëse ne kemi shku me një drejt, edhe aty një drejt, në ka vete, e ke kri hajin, i kom shku një, ma ka bëhë praj e hajgjën aqës, no, ki është fjallë është para 8 mojëve, edhe jëmë gjithu shumë, dhe më thonë, edhe me jam mësafiri i nëjim të navës këtu, edhe jam bashkë me grunë, grunës, më të është një apaku i thasha bënë, po kështë. Jo, me grunë jo, për grunë, dhe më thonë, e këmë po për njësëve, për veti ju. Pra, në iftiju, në emë të nëve ju ka premtuar dhe ka mbajtër premtimin për t'je dërguar në haqë. Allah po, Allah është për bletë në gjinja dhe në herë, Allah e rrujt në familje. Amin. Ju këti qenë edhe më herë në umërë nësë në zgabuam, pëtash këtë në shku prapë? Gatë 2 vjetë. Gatë 2 vjetë. Një anarë gatë 2 vjetë që jenë po në umërë, këmë krypë, pëtash në haqë, inshallah. Qësh është ai vend, me qenë se është vend i shenjtë, vend pak më i largë sigurisht, temperaturat e larta, klima, por si është ndjenja për ty, me qenë se ka dallime të mëdha edhe në aspektin do të thotë ekonomik edhe të jetës edhe fetarisë në përgjithësi. Valla, e vëmë të drejtën, kështu me të bëj sinqert, mua më ka ardhur në shkollë në shtajon, shumë vende të Evropës, po në disa vende ku knaqësi më të madhe që e zgjen njëri këtu nuk ka kërkon. Kërkon bu. Se këtu nuk vjen njëri për nevoj biznesi, ose për shëtitje kështu që shkoj në ashtë në dikane Evropë, që ta që kërë bërë liberalizimi viza për shkër e skuzen, do di qëllimi edhe njëti për shkër vjen njëri, dhe këtu këtë ndryshë tjetër atmosferë, tjetër unë për veti, këra e dhjë që po vijë, nuk kom gjithë knasi, matmove, kërkon në asë një vajnë, rrëtë se këtu. Edhe të temperaturët e më të lartë, të përpesan pak më rrët kisha, në më valla nuk jam të inu, të edhe një kështë, që më thamë kam në mundu ose të shka. Numër është i madhë në krasi me umërën, pra shifë një e vetë që është nga kjesë shumë madhë, se du mos pra qabja, gjëmatë shumë, levizjet shumë të komunikacioni. Numër një e ma i madhë. Që fëmë në agjenë, sepse dim shqiptorët më bëka pak nërvëz, përsa këllablokut, pritjeve, temperaturëve të lorta. Po, më të me bëka sabër, Allah, këtë e lëgarit, se jemi arë këtu, atëherë, normal, që duke me bëka sabër, Allah, në nësus. Më shumë një të,
Një jetin për shka jemi arë këtu, nuk po ka zesh për veti, po për krejt haqji që jemi këtu, Allah e është të sabrë, në dhe unë kësha pas qëtë. E më dhëmë së dhëmë të krejt haqjilirë, klasë mas parit Kosovës e krejt botës, më këthy që shplia në gjënohat, pa dhe na qësh i ka falë namë. Amen. Qësh ka shë organizimi dhe që stash, rukëtimi juaj nga Prishtina dheri në pra gjëtë në rëport, pas saj transporti, hoteli? Po, elhamdu e nga mirë, kemi pas pëtërinë në Prishtinë gjithë, nuk ka pas vane e sa, kemi ka në shumë mirë, nëse ne në autobus dhere meke, edhe këto hoteli është shumë mirë, kemi ne atë në du një vojë më shumë të mirë, në rëshqimi është, mashallah, shumë mirë. Në që mirë, po kalej mirë me nga azilirë, kënaqë që asë. A ki fobija aeroplanin heqa ja? Apo e mësu ti me rukëtimi kështë jashtë vendit? Ka, njëse ka. O s'ka lëzhej kështë. Së të krypin aeroplan. Halla pa i krya e së të rëgjes ato që i banë dhe me kështu e këmena e këmej, unë e flej. Nuk e kam të temë. A flen prej... prej gudzimit e apetutës? Jo, me që pa këmë, jo, flej pëse flej, atëse jo, me. Së të më përë. Mirë, qëllë është mesaj juaj për ndjekësit të të me qënë se jenë nga, së në Moskove të fundit, jenë nga ndjekësit, pra jenë nga figura që kënë ndjekës shumë në median sociale, të pas për asë shpune që një duke e ba. Qëllë është mesaj juaj për ata njës të fushave ndryshme, edhe realisht kënë atë të theve ndryshme që një ndjekin? Kështu, a në vërimin mas parit të konë avallë, a do ashtën për poplën tamë, edhe dyta i përëndërej krejt ata njerës që mdojnë publikon Shqiptar, Kosovat, Shqipëris, Maqedonis, Marit, Zi, krejt diasporës e publikon për Shqiptar, përëndërej shumë për përkrajnë që më kanë bënë, edhe që asë njëherë nuk më kanë largu, gjithmonë njën konë me një, ishë përbjet krejt. E dyta mesaj vjem është për ata që nuk kanë pasë mundësi për qëllimet, për arsyet në ndryshme, ty në nuk e di, Allah e mundësot në alë, me vizitu këtë banë, dhe më knaqë. Sigurisht që ata që këta shojë një pjesë, këta shojë këtë intervjistë, këtë video, kanë edhe me ditë me komentu ose me shohë, që është temi në anëgjuhë në popullit. Qëllë ishë mesaj që juaj për ata që kanë mjë shohë, pëse mi gjabi me shkun haqë të kohë me ne në Kosovë, me mërune e shkollë? Po, onë i du era ta që mdojnë, e që më lavdrojnë, një shala jam për më më lavdru, Allah në bëfë më të mirë, unë i du, edhe i qmoj i respektoj, edhe ata që po thot të më shajnë, edhe pse unë e di që mrena për mrena, edhe ajnë ashta që ka kritika, ose që më shajnë një prapë në gënë, se asë nuk i njo, përsa ofërme, asë nuk njohin, e unë e i këshallut shumë që mësë, në gjykojnë ose mos të më parë gjykojnë, se sanë si u bëjë dhe aty në si më shonjë, po e në dukrej, valla po. A ju ka përcjell Martini për në haqë, i ka dhonja dhëra dhe selama? E jo, pak merë më ka që një video, dhe ka dhe që shpo kalen, a je mirë, edhe më ka thonë Allah të pranovë të haqën, edhe përnë këtë sakrificë, që që përndërej edhe në tërë shumë, Allah e mundësof të vati në orë këtu. Amin. Atër falemderit shumë për këtë intervjist, dëshirojmë ditë dhe netë këndshme në ato vendet të shenjta. Haqë pranuar. Amin. Amin. Falemderit shumë dhe ju, Allah e shpërblet, shimi e njëmi, ishala për të këtë në Kosovë, ishala këtë në ashtë në shënirë. Ishala. Për pora, i nisha, më shpeshin në haqë, i otheshin, u dhe e marë, shkëpë që mos u këtë. Amin, inshallah, gjithë këthejnë, ishë ndoshe mija. I presëm, atë, alekum, selam, rahmetullah, farëndoj, shumë ishim në lidhje të drejt për drejt me Hasan Moselin, ndryshe njërë si Mijabib, cili po qëndran në Mekë për të kryer haqjin. Kaq për këtë emision, të takohemi herave të tjera, dhe atë herë mbi veç. Kush janë ekspertët që...